Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba huda. Të nderuar vëllezër dhe motra musliman, vazhdojmë në një minutë. Vazhdojmë në mësimin ton, fragmente nga jeta e dërguarit sallallahu alaihi wasallam, dhe në mësimin e kaluar përmendëm disa nga mënyrat dhe format se si Kurejshët e luftuan thirrjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ato që u përmendën në mësimin e kaluar, e para është që u ankuan ke xhaxhai i tij Ebu Talib dhe donin që të largonin mbështetjen e tij nga nipi, dhe në këtë mënyrë ta godisnin dhe ta luftonin të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Por Allahu i madhëruar e mbrojti të dërguarin e tij, dhe xhaxhai, megjithse ishte jo në fenë islame, u bë mbrojtës për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam derisa vdiq. Mënyra e dytë e luftimit të thirrjes ishin akuzat e kota, të cilat vinin në formë të ndryshme, ishin akuza të ndryshme, pra akuza që është gënjeshtar, akuza që bën magji, akuza që është i çmendur, ka sjell legjenda dhe pralla të kaluarës, i është bërë magji, kopjon dikë tjetër, e tjerë me radhë. Mënyra e tretë e luftës dhe formave për ta luftuar ishte tallja, përqeshja, vënia në lojë, arroganca me të, aleikum selam, quajtja e të dërguarit dhe besimtarëve të humbur, e kështu me radhë. Mënyra e katërt ishte lutja që bën për të ardhur dënimi. Pra u ju lutën Allahut që nëse kjo rrugë është e drejtë dhe e vërtet, atëherë na dëno. Mënyra e pestë ishte refuzimi që ata i bën të dobtëve dhe të varfërve, atyre njerëzve që nuk kishin mbështetje, dhe të pesta këto i tham në mësimin e kaluar. Në mësimin e sotëm do të trajtojmë disa mënyra të tjera, disa forma të tjera të luftës që bën ata ndaj thirrjes së dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe t'i themi një herë si pika, pastaj t'i trajtojmë. E para e mësimit sotëm është zhurma që bënin kur lexohej Kurani apo kur fliste pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E dyta është kërkesa nga ana e tyre e mrekullive, nga ato gjëra të cilat i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam nuk i kishte në dorë, pra janë në dorë të Allahut. E treta është
pazarliku ose zbritja ose lëshimi i të dy palëve diçka nga feja e tyre. E nënta është shprehja që ata duan të plotësojnë kërkesat e të dërguarit, por kur pan se çfarë ai i ftonte, që ishte fjala la ilaha illallah, nuk e pranuan atë. Tjetra është sharja e Kuranit, sharja e Zotit, sharja e të dërguarit. Mënyra tjetër është kërkimi i ndihmës nga jehudët, të cilët jetonin në Medinë, vajtën dhe kërkuan ndihmë prej tyre. Dhe e fundit e mësimit sotëm është joshja me dhënien e çdo gjëje nga ana e dynjas të dërguarit sallallahu alaihi wasallam në këmbim të kërkesave të tyre. Kjo është në mënyrë të shkurtuar. Tani, me lejen e Allahut, i trajtojmë të gjitha këto mënyra për të penguar thirrjen e Allahut. Aleikum selam wa rahmatullah. Dhe ne përfitojmë nga këto, sepse të gjitha këto janë aktuale dhe do vazhdojnë të jenë aktuale deri në ditën e Kiametit. Pra jo besimtarët përdorin afërsisht të njëjtat metoda, dhe kjo edhe në kohën e shkuar, edhe në kohën e Muhamedit alayhis salam dhe në kohën tonë, afërsisht të njëjtat metoda, thjesht ndryshon disi mënyra dhe ajo qasja që ata i sjellin. Pra jemi në formën ose mënyrën e parë të mësimit, që është zhurma. Porosisin njëri tjetrin që kur të dëgjojë Kur'an ose kur të fliste i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam, të bënin zhurmë, të bërtisnin, të ngrinin zërin, të silleshin me ato sjelljet e ulta, në mënyrë që njerëzit të mos dëgjonin Kur'anin. Dhe kjo ka një shkak që ata në vetvete e dinin dhe ishin të sigurt që Kurani kishte ndikim tek zemrat e njerëzve. Dhe e dinin që Kurani është mrekulli prej Allahut, është fjalë e cila kuptohet që nuk është fjalë njerëzore, sidomos për ata që ishin arab dhe gjuhën e kishin tepër të zhvilluar dhe tepër të kultivuar, e kuptonin që kjo fjalë nuk mund të vijë nga një analfabet, siç ishte i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam. Prandaj Allahu e solli fjalën e tij dhe zgjodhi të dërguarin e tij që të ishte analfabet, që të mos kenë gojë të flasin si jo besimtarët e atërshëm dhe si ata që vinë më pas. Dhe thot Allahu azza wa jall: "Wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha al-Qur'an walghaw fihi la'allakum taghlibun." Dhe thonë ata të cilët mohuan, mos e dëgjoni këtë Kur'an dhe bëni zhurmë në mënyrë që t'i mposhtim ata, pra ta lejnë leximin, ta lejnë të folurën. Pra thot Allahu në këtë sure Fussilet, tregon për fjalën e tyre të cilën ata e thanë. Në këtë kontekst vjen ajo e cila vepronte Ebu Bekri radiallahu anhu, i cili shumë herë falej
në oborrin e shtëpisë tij dhe lexonte librin e Allahut dhe kur falej me një përulje dhe me një përqendrim dhe prekej nga fjalët e Kuranit dhe namazi i tij dhe leximi i tij i bënte përshtypje njerëzve dhe komshive dhe afroheshin për të dëgjuar leximin e Ebu Bekrit radiallahu anhu. Kurejshët u friksuan nga ky veprim që bënte Ebu Bekri dhe i dhanë urdhër që kur të falej, të mos falej në obor, po të falej brenda në shtëpi. Pra kjo tregon për frikën e tyre që njerëzit të dëgjonin Kur'an. Dhe kjo është e çuditshme nga ana e tyre, sepse ata e konsideronin Kur'anin si prall, si legjend, si fjalë të kotë. Atëherë nga vinte kjo frikë? Kjo është një pyetje që s'ka nevojë për përgjigje. Ata e njihnin vërtetën. Një nga mënyrat e tjera për të penguar thirrjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishte që kërkuan mrekulli dhe kërkuan gjëra të veçanta të cilat nuk janë në dorë të njeriut. Dhe për këtë Allahu subhanahu wa taala na ka lajmëruar që kurejshët kërkonin tek i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam të tilla gjëra dhe thanë, thot Allahu azza wa jall, wa qalu ma li hadha ar-rasuli ya'kulu at-ta'am wa yamshi fi al-aswaq لولا أنزل عليه ملك فيكون معه nadhira. Dhe thanë, si është puna e këtij të dërguari, i cili han ushqim dhe ecën në përtregje, sikur t'i zbrise atij një engjëll, një melek, dhe t'ishte shoqërues në të, pra në paralajmërim. E kërkonin këtë kur ata e kishin më të mirën. Allahu azza wa jall dërgoi të dërguar nga mesi i tyre. Ata e njihnin, ata flisnin me të, bashkëbisedonin, mësonin prej tij. Pra nuk është e çuditshme që u vjen i dërguari nga mesi i tyre. E çuditshme është që t'i vi nga lloji tjetër. Megjithatë ata kërkonin këtë gjë dhe thot Allahu azza wa jall, wa idha tutla alayhim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana i'ti bi Qur'anin ghayri hadha aw baddil. Dhe kur u lexohen atyre ajetet tona të qarta, ata e kishin qartë që Kurani është mrekulli, është fjala e Allahut. Kur u lexoshin ata, thanë ata të cilët nuk shpreson në takimin ton, pra nuk besojnë në ditën e llogarisë. I'ti bi Qur'anin ghayri hadha aw baddil. Na sill një tjetër Kur'an ose ndryshoje këtë. Thot, vazhdon ajeti dhe thot, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Pa i dërguari thot, nuk më takon mua ta ndryshoj atë nga vetja ime. Pra unë jam i urdhëruar, jam i dërguar. Kam unë ai që ju i kërkoni këtë lloj kërkese. In attabi'u illa ma yuha ilay. Unë ndjek vetëm atë që më shpallur mua. Inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Unë i friksohem nëse kundërshtoj Zotin tim nga një dënim në ditën e madhe. Pra, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam nuk e ka kompetencën që të sjellë atyre këtë gjë. Për çfarë arsye ata e kërkonin këto mrekulli?
Kjo është ka lufta atyre që i bënin thirrjes, sepse duke kërkuar të tilla gjëra që nuk është në dorën e dërguarit Allah sallallahu alaihi wasallam, atëherë i thuhet njerëzve, shikoni, ky nuk është i dërguar, sepse ky nuk po na i plotson neve këto kërkesa. Ti lutet Zotit dhe Zoti t'ja sjelli këto që neve kërkojmë. Por në realitet ata nuk kërkonin të dinin që a është me të vërtetë i dërguar apo nuk është. Nuk kërkonin argumente për të bindur, por thjesht këto ishin fjalë inati dhe fjalë mlefi, sepse ata Kur'anin e kishin në duart e tyre dhe ishin të bindur dhe të sigurt që kjo fjalë është mrekulli dhe është fjala e Allahut dhe nuk është fjalë njerëzore. Pastaj thonë: وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا. Thanë, nuk të besojmë ty derisa të na sjellësh të dalin prej toke burime ujore. أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا. Apo të vish, të sjellësh kopshte prej hurme dhe rrushi dhe të shpërthesh lumej që të ecin dhe të kalojnë mes tyre. أو تسقط السماء كما زعمت علينا قسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا. Apo të na e hedhësh pra qiellin mbi ne ashtu siç ti pretendove, apo të sjellësh Allahun dhe me lajket para nesh. Au yakunu laka baytun min zukhruf, apo të kesh një shtëpi prej floriri. Au tarqa fi sama, apo të ngjitesh në qiell. Wala nu'mina li ruqiyika, dhe ne nuk të besojmë atë ngjitjen tënde, hatta tunzila alejna kitaban naqra'u, derisa të na zbresësh të një libër të që ta lexojmë. Kul subhana rabbi, thuaj, i patmeta, i lartësuar është Zoti im. Hel kuntu illa basharan rasula, a nuk jam tjetër unë, vetëm se një njeri i dërguar? Pra këto gjëra nuk më takojnë mua, thotë i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam, këto janë të Allahut. Allahu vepron çfarë të dojë dhe po të dojë ai i sjell ato që ju e kërkuat. Por a është këto kërkesa, a janë këto vetë vërtet sinqerta nga ana juaj që po t'i sjelli Allahu ju do besoni? A nuk kanë qenë popujt e mëparshëm që kanë kërkuar të tilla kërkesa dhe Allahu ja ka plotësuar një pjesë, a nuk mohuan ata? Prandaj kjo gjë nuk është e saktë dhe nuk është e ndershme nga ana e tyre. Pra e tham, kjo është një mënyrë nga mënyrat e luftimit, pasi do t'i thoni njerëzve që ky person derisa nuk i sjell këto gjëra, atëherë ngelet që nuk është i kërkuar, nuk është i dërguar. Ka ardhur një hadith nga Ibn Abasi radiallahu anhu që banorët e Mekës i kërkuan pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që t'ja bëj kodrën Safa prej floriri. Dhe kërkuan gjithashtu që t'i largoj ato malet dhe ata ta bënin në tokë bujësore. Allahu subhanahu wa taala i thotë të dërguarit të tij, nëse do, duron me ta. Dhe nëse do, u asjell atë që kërkuan. Pra Allahu azza wa jall i thotë të dërguarit të tij, nëse do unë u asjell, nëse do duron me ta. Por nëse mohojnë pasi tua kem sjell, do t'i dënoj siç u dënuan popujt më përpara. Pra i thotë të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe i jep
mundësi zgjedhje. Atë i dërguari Allahu s.a.s. thot, unë do të duroj me ta. Allahu azza wa jall thot, wa ma mana'na an nursila bil ayati illa an kadhaba biha al awwalun wa atayna thamuda an-naqata mubsiratan fa zalamu biha. Dhe ne, thot Allahu, nuk na pengoi që ti dërgojmë ato ajetet, ato mrekullit që ata kërkuan, përveç se për gënjeshtrimi që bën të parët, dhe i sollëm Themudit deven të qartë dhe ata bën padrejtësimet e. Pra Allahu kujton një popull prej popujve që është populli i Themudit, kërkuan nga i dërguari i Allahut që t'u sillte nga shkëmbi, të dilte nga shkëmbi një deve. Dhe deveja t'ishte barse, muajin e 10. Dhe Allahu azza wa jalla ja solli. Ata ishin popull që jetonin me devet. Ata e njihnin mirë cila është natyrale, cila është deve e zakonshme dhe cila është mrekulli. Ajo deve i cili doli nga shkëmbi e pinte të gjithë ujtin, pra nuk ishte e zakonshme. Një ditë pinte deveja ujtin, një ditë e pinte populli. Ditën tjetër pishin qumshin e deves, pra i mjaftonte, kjo nuk ishte e zakonshme. Plus që ishte barse dhe ajo lindi klyshin e vet, dhe ata e panë me sy dhe ishin të qartë në këtë mrekulli. E megjithatë e therrën deve. Çfarë ndodhi me popullin? U dënuan. Prandaj Allahu azza wa jalla i paralajmëron Kureshët që nëse do të veprojnë siç vepruan ata, do t'i vi dënimi. Dhe nga mëshira e Zotit është që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, i cili është dërguar mëshirë për gjithë njerëzimin, kërkoi për Allahut që të duronte me ta. Alhamdulillah. Kjo ishte një nga ata që ata bënin, pra. Megjithatë, ka ardhur në Sahihun e Buhariut dhe Muslimit që ata kërkuan nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ta ndante hënën në 2 pjesë. Dhe Allahu subhanahu wa taala e ndau hënën në 2 pjesë. A besuan ata? Nuk besuan. Thot Allahu azza wa jall, iqtarabat as-sa'a wa anshaqqa al-qamar. Është afruar kiameti dhe hëna është ndarë. Wa yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Sa herë që shikojnë një mrekulli, një ajet, një shenjë, ata kthejnë shpinën dhe thonë, kjo është një magji e kotë, një magji që do të zhduket me kalimin e kohës. Wa kadhabu wa tabau ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqir. Përgënjeshtruan dhe ndoqën pasionet e tyre, epshet e tyre, dhe çdo çështje, çdo gjë do të marrë fund një ditë, pra o në shpërblim, o në ndëshkim. Pra, në këtë ngjarje që Allahu azza wa jalla përmend në Kur'an, ku hëna u nda në 2 pjesë, ata megjithse e pan, thanë ti na ke bërë magji, ti na ke gënjur, e tjerë me radhë. Kjo ishte një nga mënyrat, pra, e luftimit të dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Mënyra e tretë për këtë mësim është që përdorën rrugën e pazarllikut, negocimit ose lëshimit të lëshosh diçka nga feja. Erdhën Kurejshët dhe u munduan tek i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam
që ai të zbriste nga disa çështje fetare dhe ata të zbrisnin. Allahu Azza wa Jall thot: "Waddu law tudhinu fayudhinun." Dëshiruan që ti të biesh në ujdi, të lëshosh pe dhe ata të lëshojnë. Lëshoje ti, ta lëshoje dhe unë. Por kjo tregon që ata nuk janë të sinqertë. Ata nuk e mbajnë fenë e tyre dhe për këtë shkak kjo tregon që ata janë në të kotë. Njeriu që është në të vërtetë nuk bën pazarllik me të vërtetën. E vërteta ngelet e vërtetë. Me këtë ata treguan dhe pohuan që mbështesin të kotën. Por i dërguari i Allahut s.a.s. nuk pranoi. Dhe në këtë temë ka zbritur surja Kul ya ayyuhal kafirun la abudu ma ta'budun. O ju të cilët jeni jo besimtar, unë nuk adhuroj atë që ju adhuroni. Pra, ata thanë adhuroj ti idhuj tan një javë, dhe adhurojmë ne Allahun një javë. Bëhet ti këtë një muaj, ta bëjmë ne këtë një muaj, e kështu me radhë. Pra pazarllik me fe nuk ka. Atëherë, kur e pan edhe këtë gjë, e provuan edhe këtë, dhe pazarliku është që ti të biesh dakord me fjalë, apo me vepra, apo edhe me heshtje. Ka raste që njeriu zbret edhe me heshtje. E ka detyrë të flasë në disa çështje, por i thonë ata ti vetëm hesht. Në këtë temë vetëm hesht edhe kalon ajo, neve t'japim atë që pra duhet pasur kujdes, se ka shumë njerëz që bëjnë pazar me fen. Ka shumë njerëz, por kjo është cilësi e njerëzve të kotës. Nuk është cilësi e njerëzve të vërtetës. Kur e pan që edhe kjo nuk pati dobi, atëherë thanë, pse nuk shkojmë ke Abu Talibi dhe të dëgjojmë çka ka ky burr për të thënë. Ta dëgjojmë, t'ja realizojmë disa kërkesa dhe normalisht ai do realizoj tonët. Edhe shkuan ke Abu Talibi dhe i kërkuan të flistin me njëri tjetrin, të diskutonin, dhe pejgamberi sa selam pranoi. Dhe i thanë, na thuaj çka ke. Ne do ta pranojmë. Atë pejgamberi sa selam i tha një fjalë. Një fjalë. Që ju nëse e thoni, do t'u nënshtrohen arabët dhe do të paguajnë haraç të huajt. Atëherë ata ngritën zërin, jo një fjalë, apo ne t'japim 10 fjalë. Na e thuaj, tha, edhe maro kjo punë. Atëherë pejgamberi sa selam i tha të thoni la ilaha illallah. Atëherë filluan të duartrokasin, filluan të bërtasin, filluan të tallen, edhe thanë, e gjallë al-aliyata ilahen wahida, a i bërë të adhuruarit njët vetëm, inna hadha le shay'un ujab, kjo është diçka e çuditshme. Edhe u larguan. Nuk ja plotësuan pejgamberit sa selam këtë gjë. Këtu do ndalojmë pak, sepse ata ishin në hall, ju cënuan interesat, dolin pa marrëzi e tyre, dolin me turp përpara njerëzve, që pas kanë qenë në të kotë, nuk kishin mundësi ata ta thonin të fjalë dhe të marronte. Pa ata e kuptuan që kjo fjalë nuk është thjesht fjalë. Ata e kuptuan që do t'i lëjnë, do të braktisin çdo gjë që adhurohet përveç Allahut dhe do të adhurojnë vetëm Allahun e madhëruar.
Kështu që kjo habi që thanë ata, thot Allahu azza wa jalla wa ajibu an ja'ahum mundhirun minhum wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab aj'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab wa intalaqa al-mala'u minhum an imshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. U habitën kur i erdhi atyre parlajmërues nga vetja e tyre. Tu s'ka nevojë për habisi. E tham çfarë? Ti t'ju vi një njeri që ju e njihni, kjo është mirësi për Zotin, jo të habitesh ti, sepse nuk është. Dhe thanë jo besimtarët, ky është magjistar, gënjeshtar. Ai bëri të adhuruarit një të vetëm. Kjo është një diçka e çuditshme. Pse që ka e çuditshme të adhurosh vetëm Allahun? Allahu i ka krijuar krijesat dhe krijesat nuk meritojnë asgjë nga adhurimi. Pse që ka e çuditshme kjo? Wa intalaqa al-mala'u minhum, dhe u largua paria prej tyre, dhe atyre që i kishin nëntë, atyre njerëzve të mendjelet, i thanë animshu wasbiru ala alihatikum. Ecni, vazhdoni, duroni në adhurimin e idhujve tuaj. Pra ju vazhdoni në këtë rrugë, jeni në të drejtën. Inna hadha la shay'un yurad. Kjo është diçka e paramenduar. Pra pas ka qëllimin e keq personi që vika me këtë gjë, dashka të bëhet ai i pari venit, dashka ai të bëhet kështu e të bëhet ashtu. Pra ngacmuan qëllimin edhe niyetin e tjetrit. Nuk duhet vinin me këtë fjalë. Ata duhet vinin me një argument. Pra ju vazhdoni në këtë rrugë sepse argumenti juaj është ky, edhe vërteta është ky. Po shkojnë me një gjë që ai e ka qëllimin e keq. Këtë e dëgjojmë edhe sot. Kur ti e thua të vërtetën, ky paramendon që të bëhet i tillë apo i atillë dhe ka ardhur me qëllimin e keq që të na bëj këtë, të na bëj atë. E njëjti version. Si ata që kanë qenë, si të më vonshmit, prandaj mungesa e argumentit është e qartë ke njerëzit e të kotës. Hyn ke niyetet e tjetrit, edhe kjo dihet që nuk është e saktë dhe nuk mund ta vërtetosh dot kaq thjesht. Prandaj e panë që me dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk mundën dot të marrin diçka dhe i këshilluan me ndjeletit e tyre të vazhdonin në fenë e tyre derisa Allahu t'i marri tek ai dhe me këtë pra zbriti ajetet e surës Sad që i lexuam pak më përpara. Pra, për të ardhur keq që arabët e kuptuan fjalën la ilaha illallah, e kuptuan që adhurimi që i bëhet krijesës, çfarë do lloj krijese qoftë, tani është ka shkuar adhurimi ke varret. Ata dikur adhuronin gurët e drurët e idhujt, ato statujat e pikturat e të gjitha, siç adhurojnë edhe tani. Por tek shumë musliman ka shkuar shirku që ata bëjnë tek varret që pretendojnë që kanë qenë njerëz të mirë apo kanë qenë të tillë, apo varret e pejgamberëve, apo varret e pra u kthye kjo, edhe preteksti është që këto kanë qenë njerëz mirë, ne i duam ata, edhe bëjnë të njëjtat punë. Prandaj ata mushrikët nuk e thanë fjalën la ilaha illallah, sepse e kuptonin që po e thanë këtë, nuk do adhurojnë vetëm se Allahun mrapa. Ishin të vërtet me veten e tyre. Por sot ke plot njerëz që e thonë la ilaha illallah dhe bëjnë shirk. Bëjnë kurban për dikë tjetër.
veç Allahut. Zotohen dhe betohen për dikë tjetër veç Allahut. Madje i përulen, bëjnë ruku dhe bëjnë sejdë për dikë tjetër përveç Allahut. Atëherë si shpjegohet kjo? Kjo shpjegohet që shumë persona që janë në rrethin e Islamit nuk e kanë kuptuar fjalën la ilaha illallah. Ne nuk i bëjmë qafira të gjithë shoqëritë islame, jo siç bëjnë tekfirsat dhe siç bëjnë Khawarijët. Por ne themi që gjendet shirku në mesin e shumë shoqërive. Prandaj, si dilet nga kjo situatë? Ka një zgjidhje. Dhe zgjidhja është që ne t'i thrasim njerëzit të ndjekin Kuranin, të pasojnë Kuranin, të pasojnë rrugën e dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam, dhe të ecim dhe të përmirësojmë ashtu siç kanë ecur të parët tanë të mirë. Nuk përmirësohet fundi i këtij umeti vetëm se ashtu siç u përmirësua fillimi. Prandaj grupacionet dhe partitë që janë mesin e Islamit që mundohen të imitojnë jo besimtarët, se nga vetja tyre nuk besoj se nuk kanë ide të reja. Nxjerrin lloj mënyrash se sipas pretendimit tyre do të vijë mira ke muslimanët, janë gabim. Janë totalisht gabim. Nëse nuk ndjekin rrugën e Allahut, rrugën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, siç kanë ecur të parët tanë të mirë, sahabët, tabiinët, etba'it tabiinët, ata që i pasuan më të mirë, e kanë kot dhe lodhen kot. Duhet i japim rëndësi mësimit Kuranit. Duhet i japim rëndësi mësimit të rrugës pejgamberike, sunetit. Duhet të thrasim njerëzit dhe duhet i mësojmë njerëzit në këtë fe. Të përhapim diturinë e saktë me dije, duke qenë sigurt, duke i sqaruar pikë së pari njerëzit për bazat kryesore të fesë, që është el-ikhlas u el-mutaba. Pra sinqeriteti në adhurim vetëm për Allahun dhe ndjekja e dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Duke vepruar ne kështu me veten tonë, në familjen tonë, në farefisin tonë, në shoqërinë tonë, do rregullohet dhe Allahu do na japi sukses. Ku është argumenti për këtë? A nuk bëri dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam këtë dhe Allahu e ndihmoi? Patjetër. Nëse ndjekim rrugën e të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam, do të vi suksesi me patjetër. Do jemi të suksesshëm. Ama nëse ndjekim rrugë të tjera dhe pretendojmë që do na vijë mira, mos lodhemi kot. Pra, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam me çfarë filloi thirrjen? E filloi me tauhid. E filloi duke i mësuar njerëzve la ilaha illallah. U qartësoi marrëzinë e idhujtarëve. U bëri të qartë të kotën e tyre dhe qartësoi që adhurimi, të gjitha veprat e mira që ti do të afrohesh ke Zoti, duhet të jenë sinqerta vetëm për të dhe duhet të jenë ashtu siç i ka ligjëruar Allahu dhe i dërguari i tij. Nëse i bën këto, atëherë do të forcohet fidani, do të forcohet trungu, do të forcohet çështja e muslimanëve dhe do të kenë sukses dhe Allahu do t'i hapi atyre bereqet në të gjithë botën dhe kjo është, domethënë, dituri e shoqëruar me punë të mirë. Pra, thamë që
Arabët këtë fjalë nuk e Kureshët, pra nuk e pranuan. Atëherë kjo tregon që ata e kuptuan drejt këtë fjalë dhe për të ardhur keq që shumë nga muslimanët sot nuk e kanë kuptuar dhe nuk përpiqen. Shpresa jon e parë është gjithmonë shpresa ke Allahu subhanahu wa taala. Dhe sebebi i madh që ne kemi është nga kërkuesit e dijes. Duhet jemi kërkuesa dije. Shpresojmë tek Allahu dhe shkak që ne e marrim nga shkaqet kryesore është që ne vetë të kërkojmë dije, tu mësojmë atë të tjerëve, ta përhapin sa më shumë këtë dituri dhe kështu pra do të na vijë suksesi me lejen e Zotit të madhëruar. Atëherë kur e bënte këtë mënyrë, u kthye në një mënyrë tjetër luftimi, dhe ajo ishte sharja ofendimi. Shanin Kuranin, shanin të dërguarin e tij, shanin Zotin e madhëruar. Allahu Azza wa Jall thot, siç transmetohet në hadithet e sakta, për leximin që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bënte dhe ngrinte zërin, Allahu Azza wa Jall zbret një ajet ku thot: "Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wattabi' bayna dhalika sabila." Mos e ngri zërin tënd në namazin tënd, dhe as mos e ul atë shumë, po ndiq një rrugë të mesme mes tyre. Dhe kjo ka ardhur pra në hadithin e Abdullah ibn Abbasit, kjo ka zbritur kjo ajet, që në Mekë kur faleshe e ngrinte zërin me Kur'an. Dhe kjo shkaktonte që mushrikët kur e dëgjonin këtë shanin Kur'anin, ofendonin. Atëherë ky ajet i tregon të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam që të mos ngrej zërin në këtë lloj mënyre, që të bëhet shkak që ata të shajnë dhe të ofendojnë, po as mos ta uli fare që ato besimtarët që ishin me të mos ta dëgjonin, por të ndiqte një rrugë mesatare. Prandaj ka ardhur dhe ajeti tjetër, po në këtë temë, që Allahu subhanahu wa taala i urdhëron pejgamberin dhe besimtarët që të mos shajnë idhujt e tyre. Se thot: "Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allaha adwan bighayri ilm." Mos u shani ata të cilët aty luten veç Allahut, në mënyrë që kjo të shkaktojë që ata të shajnë Allahun pa dituri, pra, dhe t'i kalojnë kufit. Duke qenë se kjo shkakton një dëm të tillë, atëherë i ndaloi Allahu Azza wa Jall të vepronin në këtë mënyrë. Pastaj Kureshët u drejtuan në një mënyrë tjetër, në një formë tjetër luftimi, shkuan dhe kontaktuan me jehudët, me xifutët, të cilët dërguan një delegacion ku dihet pra që ata jetonin në Mekë, në Medinë, shkuan atje dhe i thanë na mësoni si ti përgjigjemi këtij personi. Ka ardhur një transmetim, po është daif, gjithsesi ata i mësuan disa pyetje, për shembull për personat e Kefit, shpellës Kef, apo për Dhulkarneinin apo të tjera. Gjithsesi ajo që është saktë në këtë temë është që
jehudët i thanë pyeteni për shpirtin. Jep përgjigje për shpirtin. Atëherë Allahu Azza wa Jalla thot: "Wa yas'alunaka 'anir ruh, qul ar-ruhu min amri rabbi, wa ma utitu min al-ilmi illa qalila." Të pyesin ty për shpirtin. Thuaj, shpirti është çështje e Zotit tim, dhe juve nuk u është dhënë prej dijes vetëm se pak. Pra kjo ishte negociata që tregon që ata bën me jehudët. Pra jehudët u ulën në një nivel të ulët siç ishin dhe bashkëpunuan me jo besimtarët kundra të dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Allahu i dhënë atë që meritojnë. Pastaj përdor një mënyrë tjetër, një formë tjetër që është mënyra e joshjes. Edhe erdhi Utbe ibn Rabia, siç ka ardhur në hadith, dhe kontaktuan gjithashtu me xhaxhain e tij dhe erdhën dhe i bën oferta. I bën oferta të ndryshme. I thanë, nëse ti do që kesh para, ne i mbledhim parat e ti bësh më i pasuri. Nëse do të jesh i nderuar, të bëjmë të parin ton. Nëse do të bësh mbret, të bëjmë mbret. Nëse je i smur dhe personi që të vjen është shejtan, do të kurojmë, do të mbledhim para, do të kurojmë. I thanë, domethënë, të gjitha versionet e ato që kishin, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e dëgjoi mushrikun dhe i tha, mbarove? Tha po. Atëherë filloi Bismillahirrahmanirrahim, Hamim, dhe lexoi nga këto dy, nga ajeti i parë deri ke ajeti, më duket, i 13 i surës Fussilet. Për të shkurtuar kohën, unë nuk e përgatita këto 13 ajete, ju këshilloj t'i lexoni në Kur'an nga ajeti i parë ke ajeti 13 i surës Fussilet, deri sa arriti ke ajeti ku thot Allahu Azza wa Jall: "Fa in a'radu faqul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa thamud." Nëse ata kthejnë shpinën dhe refuzojnë, atëherë thuaj, ju kam paralajmëruar një dënim si dënimi i Adit dhe i Themudit. Dhe këtu ja vendosi dorën ke goja të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam, pra tha boll. Edhe u kthye ke populli i vet dhe i tha Kurejshve atë që kishte ndodhur, dhe tha, ai nuk është poet, ai nuk është magjistar, ai nuk është fallxor. Dhe i propozoi që ta lejnë qetë, ta lejnë Muhamedit dhe punën e tij, mos ta ngacmojnë më. Kjo ishte propozimi i tij. Megjithatë, Kurejshët mas kësaj filluan format e ashpra të veprimit, format e frikësimit dhe dhunës, që me lejen e Allahut subhanahu wa taala do t'i trajtojmë në mësimin e ardhshëm. Allahu është përblest për durimin. Subhanakallahu wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.